Dëshironi dhe ju të përgatisni me duart tuaja një tort të bukur dhe të shishme, atëherë kjo video është e duhura për ju. Përshëndetje nga Perla with Love Handmade, këtë herë me recetën e dekorimit të tortës. Përgatitjen e pandispanjës e keni në videon e mëparshme dhe ju siguroj që është receta më e mirë që ekziston. Si që shikoni, pandispanjen e kemi prerë në dy pjesë, ku në pjesën e parë do ta rigjim me qumësht si fillim, sepse kështu del dhe akoma më e butë kur e ham, kur e presim, dhe do të shtrojmë shtresën e parë me krem. Kremi që kam përdorur është si gjithmonë, pana mascarpone, pa sheqer, pa asnjë gram sheqer. Do të rrajmë si fillim 3 pana, derisa të filloj të formohet pak kremi, dhe më pas do të shtojmë njëherë mascarpone, 2 pako nga 200 gram, dhe do të rrajmë derisa të formohet kremi i plot. Kam shtruar një shtres me kremë, dhe e kam mbushur me reçel me fruta pylli të përgatitur vetë dhe fruta të ndryshme. Ju siguroj që ka dalë shumë e shijshme. Më pas, pasi kemi vendosur të gjitha frutat dhe reçelin, do të vendosim një shtresë tjetër me krem, e cila do të mbuloj frutat. Mos e përdorni të gjithë kremin, do të lini dhe pak për pjesën e sipërme. Nëse e keni këtë rrethin e metalit, puna bëhet dhe më e lehtë, por edhe nëse nuk e keni, nuk ka problem. Unë shumë vite e kam përgatitur tortën pa këtë rrethin. Tani do të shtojmë pjesën e dytë të pandispanjës dhe si që shikoni këtu duket qartë që sa e budhë dhe e shkrifët është. Si gjithmonë do të regjim me qumësht, por kujdes jo shumë që të bëhet qullë, por pa tjetër që pak qumësht nevojitet. Nëse dëshironi mund përdor një lëngë frutash, por do të bëhet torta shumë e ëmbël. Pjesën e mbetur të kremit do ta vendosim sipër dhe do ta vendosim tortën në frigorifer për 2 orë. Pas 2 orësh, do të përgatisim kremin tjetër, ose të njëjtin pana mascarpone, ose si në rastin tim, ku del një krem, si që shikoni në video, shumë i shishëm. E gjeni të reve kreme, tortën kreme nga Dr. Oetker, dhe se si përgatitet është shkruar në karton mbrapa. Na duhen vetëm qumësht dhe gjalp, edhe 2 kuti në rastin tim me tortën kreme. Dekorimin, si pas dëshirës, e njëjta gjë edhe nëse e keni kremin pana mascarpone, unë kam vendosur vetëm lule shtrydhe në këtë mënyrë, si dhe pajame të grira hollë. Përveç se doli shumë e bukur, doli dhe shumë e shijshme. Të gjithë tëftuarit u kënaqën dhe e pëlqyen jashtë mase. Torta mbaroi brenda disa minutash. Për video të tjera të shijshme, praktike, të thjeshta, më bëni follow. Faleminderit që më ndiqni. Miropafshim.